Avasha, avasha, është fare thjesht më duket. Po. Mirë, e, pak a shumë, e. Avash se do të kapi E ngërçi. kape, ti e kape. Do të zëri ngërçi. E, jo, e ke të kapme, e ke të kapme. Nga forca mos bën ndonjë e pabërë. Je edhe elegant, je edhe elegant, kështu dhe e ke mundësinë ta bësh, e ke mundësinë. Ka mundësi të mos jetë njeri. Kur të heqësh Ky do barkun- të jetë një truk i Ky na talleve. i producentes që po na e bën kështu si surprizë. Ashtu. Shiko, ai nuk do të jetë njeri. Hello, Mirë mbrëma. Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar, Arnavutluk. Ja, Roberto. İyi akşamlar kardeş. Sağ ol kardeş. Kardeş. Teşekkür ediyorum kardeş. Ah, Kardeş, sister and brother. Vëlla dhe motër. Haydi, haydi kardeş. Haydi. Si quhesh? Okay, my name is İlker. Emri im është Iker. İlker, yes. Iker. Ka ndonjë kuptim ky emri jot? Iker? My name it's İlk, it's first. Emri im do të thot ushtar i parë. This is soldier. First soldier. E kuptove tani pse është kështu aja? Emrin e ka ushtar. Ushtar. And from Turkey, I'm from Istanbul. Dhe unë jam nga Stambolli. And I may come to here all salutation from Turkey. Bravo. Përshëndesim. I'm really, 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 I'm so, so, so happy. Unë jam shumë shumë i lumtur që jam këtu. It's my first time I'm come here. Është hera e And, parë që vi I këtu. like stay here. Edhe ne jemi të Thank you. Çok teşekkür ediyorum. Faleminderit. Edhe ne jemi të lumtur që të kemi këtu. E, Iker, Thank you. Teşekkürler. Thank you. Edhe nuk e di, ishte herë e parë që unë ndjek me kënaqësi një kontorsionist. Edhe më pëlqen dhe nuk më frikson. Ti ishe balerin, ishe, nuk e di. Thank you. Bravo. Thank you. Thank you. Çok teşekkür ediyorum. I didn't always, and I do, and I will always my best. Thank you. Yeah, Unë gjithmonë bëj më të mirën. shumë mirë. Si e zbulove këtë talent? And before in Turkey, I don't have teacher. Më përpara, unë nuk kam patur një mësues dhe jam ushtruar With vetë. myself, Ah, bravo. Me with vete. myself, and I have five Guinness World Kam thyer 5 Records rekorde from Guinness për Turkey. Turqinë. Wow! Ti ke edhe ndonjë profesion tjetër? Of course, Aha, me çfarë merresh? My master is Albanian. Sigurisht. I'm a mechanic. Unë jam mekanik makinash. Çfarë ishte? Mekanik? Ha? Mekanik. I can't move. I do like this, like this, And you work. And all Turkish people. Të gjithë turqit kujtojnë se unë po bëj kamera të fshehtë, por në fakt unë kështu punoj. It's my job. Ndonjëherë mund të përdorësh dhe këmbën për të mbajtur ndonjë vid këtu dhe një vid të rregullon Ka këtu pa dhe futet edhe në motore, del prape. Qa nuk Ska, bën? po e pesi lëvizte këtu brenda. Çfarë lëvizte këtu brenda? Po ç'ishte ajo ashtu? Çfarë ishte ajo që ja bëje kështu çfarë? Herë e parë që shohim skelet kështu të gjallë. Stomaku, ë, stomaku që bluante. I hope this is my stomach, but it's Besoj not që kam my stomak, por nuk jam i sigurt. Wow, unë jam e It's impresionuar. my Ti më bëre për të qeshur pafundësisht, por me entuziazëm, a? Për të qeshur. Unë Kini e di pse qeshja, e di pse qeshja. abdominalet, këtë bëni, po ha tani, Jo, shiko. unë qesh shumë E, sepse u tani. Jo, më ka drejtë qeshim. ky është një nga ato tipat që na bën neve, do të thënë, me shumë humor të gjejmë se sa e pafundme është mundësia e trupit njeriut. Mjafton që të kesh dëshirë, unë them dhe Goni, po të ketë dëshirë ta bëj Po, kështu si po, ty. po, e bëj. E bëj. Vetëm Do që bëhet. duhet që të flasësh Heqi edhe një herë barku me një herë, dritën. pastaj Me me maman radhë time. gjitha. Unë them që Goni është Duhet i folë edhe një herë me pashpresë, po maman kjo është time, tjetër në qoftë se më muhabet. kthen edhe një herë nga e para, se kështu si Do zotin! Jo, jo, prek më nga në mua. këtë mosh mund ta fillosh. Mund ta fillosh në këtë mosh. Edhe do të dëgjosh ti që sa trapësh agrollaka? Jo, përkundrazi unë do jem shoku yt më i ngushtë. Qofse do fillosh ti. 55 vjeç më unë të bëjmë tash ai me ikën fytyra nga mbrapa. Mund ta provosh, kam përshtypjen, mund ta tentosh Po se ky është Ka shumë se i gjëra, keri. ka shumë gjëra që duhen provuar, po jo të gjitha provohen. A mund ta Hajde që provoj? bëj një herë të parë, Okay. bëje It's free. It's free. Është falas. It's free. Hajde Goni, hajde po. It's free. Please, this way. No. Ai po, se ka dhe trup. Okej. Qa mund të bojmë? Oh. No. Mu thye Kristin mes për zotin. What you want? Tennis rackets? Do të provosh raketën e tenisit? Bravo, kalojnë shpatulla. Po jo, Kristi, Jo, s'është nuk i bëhet, mirë faleminderit. me Ergonin. Nuk bëhet. Mos e fillo. Harroje. Magjik, magjik, okay, magjik. Jo, është unë jam e... Tamam. Unë jam e Tamam, impresionuar tamam. Personalisht, a nuk arrit të gjej dot fjalët, të artikuloj dot fjalët, por një njeri që të ketë në kontroll trupin e vet në këtë mënyrë, në mënyrë absolute unë se kam Këtë trurin kontroll pa trurin. Jo, më fal, të kontrolloj, të urdhëroj. Muzikalitet, them unë, apo jo, Vikena, kishte muzikalitet, nuk Po, e di pse po, gjithçka, por dhe ta urdhëroj trupin, domethënë të vendosi për të bërë ato lloj lëvizjesh dhe t'i bëj në mënyrë të Eksakt. Ike. e frikshme. Për mua ti vjen prap kismet, ti do vjen. Prap Jo, nuk është kismet. Në këtë rast nuk e kemi kismet. Edhe Goni dhe Kristi besoj janë Një koment dakord. fundit, domethënë. E valla. E valla. E valla. Për Kristin? E valla. Vikena. Për ty Vikena, për ty Vikena është Thank you, mashallah. Albania. Thank you. Faleminderit Shqipëria. Yeah.